Pas përzgjedhjes nga Komisioni i Vlerësimit të Kandidatëve për Deputet, Partia Demokratike ka nisur votimin e antarësisë, i cili është menduar të bëhet çdo ditë në një qark dhe të zgjas rreth 2 javë. Antarët do të kenë mundësi të kontestojnë një kandidat ose të konfirmojnë listën në blok. Një prej garave më të rëndësishme brenda kësaj partie është ajo në qarkun e Durrësit. Nga 300 propozime fillestare nga grup seksionet, lista do të reduktohet në 25 deri në 30 kandidat. Duket se Oert Blukbashi do drejtoj listën e deputetëve për kandidatët e Partisë Demokratike në qarkun Durrës. Përzgjedhjet e përgjithshme që do të zhvillohen në datën 25 prill 2021. Por nuk mungojnë as emra që vijnë nga bota akademike. Në këto zgjedhje pritet të kandidojnë edhe ish kandidatët që kanë marrë pjesë në zgjedhjet e kaluara apo që mbajnë pozicione drejtuese në Partinë Demokratike të qarkut Durrës. Procesi i votimit të antarësisë për kandidatët potencial për deputet të qarkut Durrës do të zhvillohet në datën 3 tetor.